Më parë në Armenë jeton 500 familje, me thuaj se 1800 banor, ndërsa tashmë si pas statistikave kanë betur jo më shumë se 200 familje. Shkak për këtë situatë është rruga në gjendje të amortizuar. Uj, rrug dhe korend në fjallë, këto janë problematikat e fshatit. Fshati gjithmonë i ka patur kopacet në kurrisë. Uj është një tjetër problem. Vjen një orë në mëngjes, një orë në darkë. Si zgjidhje kanë parë puset. Shumica këtu kanë dhjerë puset e tyre. Për këtë arsye, shumë kanë vendosur që të largohen. Rinia Armenit ka ikur, detyrimisht do ikin se. Dhe largohen se të rinë të shikojnë jetën qikë më ndryshe. Kanë ikur njerëzit gjithë, ja kjo kajtë kanë ndryshe. Kush ka ikur? Gjithë popli, gjithë qatarë. Për banorët e zonës, puna e bashkisë Selenicë në 4 vitet e fundit, lë për të dëshiruar. Asgjë, kur vinë votimet, ja, dje pastruan këtës se vinë rrëdhe votimeve, asnjë gjë tjetër. Njësia administrative armen i përket bashkisë Selenicës, fshati ndodhet 22 km larg Vlorës dhe rreth 5 km larg qendrës së Selenicës dhe bashkisë këtij qyteti, por edhe pse kaq afër, është lënë në harresë.